Mirëmëngjes miq, jemi këtu në Kosovë. Kemi bërë ca shartime vitin e kaluar, siç e shifni, ja. Po, ky zotëria i ka shtru herët shumë këto, i ka heq kalemat, mos i lëvisni kalemat deri në vitin tjetër, sepse ata kanë një opsion se i ka heq pri në fund të majit dhe kanë ik një pjesë e tyre, po mos e prekni arën deri sa ajo, se ka dhe një mundësi në qershor kur është e njomë, hap përsëri. I ka shartu herët, shife, shi mashallah, kjo ka bë kokrra që në këtë vit. Më thonë, këta janë, të shi kanë bë vitin, po i ka shtru herët, Edhe nuk është mirë t'i shtrosh herët, le deri vitin tjetër. Shife. Shife të shi. Këta këtë vit të shi pastrohet dheu, a do i pastrojmë dhe do i lim me pastë, me pastë edhe ikë. Dhe po ta shohish, kemi kokrra që në vitin e dytë, kur zen, shi kanë ikë mirë, kanë ikë. Por mos i shtroni kalemat shpejt pa thonë unë që është bërë. Shife. O bac! Në arën e pronari. Shife. Shi këtë vit këtë, do ta pastrojmë këtu. Pastrojmë këtu. Pastrojmë edhe është mirë ta lini me pastën e ty e saj, sepse e mbill vitin këtë vit e mbill të sigurt plagën 100%. Këto mos i heqni fare, ki i ka pre herët, nuk është mirë t'i prekni vitin e parë fare, le të bëhet si do ajo, s'ka nevojë për pastrim. Dhe i shife i ka pre këtu, kot pa lidhje, se si ka ditë, ki nuk jeton vetë këtu, ja ka bërë punëtori, po nuk duhen prek, i kam thonë. Këtë vit mos i prekni fare. Unë i thash, Se kjo pipa ku i ka pre. S'ka nevojë me i prek fare, prandaj e ka bërë gabim. Jam me bacën këtu, një kosovar i devotshëm, ki vdes për Shqipërinë, gjithë e kanë fiksim Shqipërinë, krejt e duan. Po, Shqipërinë e ke mom, po. Shqipërinë e, e konsiderojnë si pjesë shpirtit tjerë. Jo si pjesë, po shpirti është aty. Shpirti edhe zemrën e kemi në Shqipëni. Respekte. Kaloni mirë. Qyre që tu, a po sheh qëta pipa ku i ka pre? Po, po. Sa gat. Nuk du. Ato duhet me pre në trup. Po jo, këta, s'ka, nuk i prek fare vitin e parë fare këta. Nuk i prek, mos i luj, shife si ja kanë qëru në gjoja këtu, se këta nuk kanë hi. Është gjynah. O, Abdullah! O, Trump! O, Trump! Ja, pa tjetra këtu. Kanë bërë gabim se ja kanë shtru pa qenë koha shife. S'ka nevojë ta pastrosh këtë pinë korrikshi. E ka ik kjo. Ka shku një metër e ca po. Ç'po duhet, ja. Kjo s'ka zënë këtu. Kemi pre, po shife. Kanë mundësi prapë në qershor miq, po qenë kalemat, e kjo s'ka zënë do ta përsëris. Shi tjetra. Kjo ka ikë. Kanë ikë shumica. Shife. Shife sa e mbill. Plagën kursen. Shife. Mjes. Për herët, këta pipat si i ke heq.